Gazetede sadece çocuklar. Prezidenti Turk Recep Tayyip Erdogan shfrytëzoi fjalimin e tij të gjatë në asamblen e përgjithshme të kombeve të bashkuara të martën për të përmendur Gazën si një shembull të dështimeve të sistemit të OKB-s. Jo vetëm fëmijët po vdesin në Gaza, por edhe sistemi i kombeve të bashkuara. E vërteta po vdes, vlerat që Perëndimi pretendon të mbrojë po vdesin, shpresat e njerëzimit për të jetuar në një botë më të drejtë po vdesin një nga një, ka deklaruar Erdogan. Ai ka vazhduar duke kërkuar që të ndale lufta në Gaza, teksa ka bërë sërish një krahasim mes Netanyahut dhe Hitlerit. 70 vjet më parë, ashtu si Hitleri u ndalua nga një aleancë e humanitetit, Netanyahu dhe rrjetit i vrasës duhet të ndalohet nga një aleancë e humanitetit, është shprehur Erdogan. Udhëheqësi konservator turk ka sulmuar po ashtu ceremoninë e hapjes së lojrave olimpike në Paris këtë verë. Një ngjarje sportive e ndjekur nga fëmijë të pafajshëm dhe qindra miliona njerëz të gjitha moshave dhe besimeve. Është përdorur si një mjet në një mënyrë shumë të shëmtuar për propagandën e degenerizimit, ka deklaruar Erdogan. Ato skena të këqija jo vetëm që kanë plagosur thellë botën katolike, botën e krishterë, por edhe muslimanët, dhe kudo që respekton vlerat e shenjta, ka shtuar ai.